Mirënjohje më thellë për ju, qytetarë e qytetarë të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, për të protestë të pashoqe në historinë e pluralismit, në historinë e Shqipërisë moderne. Mirënjohje për të qendresë monumentale, për orë të tëra, në këtë natë, në këtë musë të tiranisë dhe pëndës kriminale në pushtet, dhe në këtë lindje të lirisëre, demokracisë europiane, për shdo shqiptare, e shdo shqiptare. Vezë dhe motra, ju moret me vete dhe bashkuat në këtë protest, më të madhe në historisë tonë kombëtare, dritën e shpirtit tuaj, dhe ndriçuat kësisoj rrugën, shtegun, horizontin e shpresës, i cili do të kaloj vetëm përmes zgjedhjeve të lira e të ndeshme, që do t'i rikthejnë vendin, parlamentin legjitim dhe qeverinë legjitime që votojnë qytetarët e rinj shqiptarë. Por vëllezër dhe motra, sot, të nëntën protest në tetë javë, të tretën kombëtare, ju keni vulosur në mënyrë të pakapërcyeshme për opozitën dhe për gjithë shqiptarët e ndeshëm, largimin e Edirames si kushti panegocueshëm për qeverinë tranzitore që do të përgatisë zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Vëllezër dhe motra, një betejë e jashtëzakonshme është zhvilluar sot. Ata u munduan ta shpërndanin këtë protestë akoma pa filluar, me lajme të rreme, me terror, me shoqërime dhe mbi të gjitha me makinerinë poshtër të propagandës që punon natë e ditë, sepse ushqehet me paratë që u grabitën qytetarëve shqiptarë, ushqehet me paratë e pukës e fëmijëve shqiptarëve. Nuk ja doli dot, nuk ja doli dot, dhe me gjithë sfidën e motit, ne ja dolëm të mbarim sot me 13 prill 2019 protestën më të madhe që kalon kombi shqiptar, dhe demonstronim vendosmërinë tonë për t'i shkuar betejës deri në fund, deri në fitore. Qeveria kriminale dhe ilegjitime e Tiranës, e cila mbahet me forcën dhe paratë e krimit dhe të oligarkëve, armiqve publik të popullit shqiptar, sot u sol edhe një herë si pushtus ndaj nënave dhe motrave, ndaj fëmijëve dhe të rinjve, ndaj qytetarëve protestues. E pra lejt a di se asnjë veprim i kundraliqshëm, as hedhja e gazit, as arrestimet, as përpjekja për të intimiduar dhe friksuar njerëzit, nuk ka për të patur sukses. Fundi i Edirames është firmosur dhe vulosur nga populli sovran. Tik-tak, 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 tik-tak. Por, përgjigja e sotme përmes bashkimit më të madh që ndonjëherë shqiptarët kanë bërë, dhe bashkimit më fisnik për një kaos jetike si liria, demokracia dhe drejtësia e vërtet, ky bashkimi madh dhe ky leksion i madh do të vazhdoj ditë e natë. Sjelljes prej pushtusi ndaj popullit të tij, Edirama dhe klika e tij kriminale do të marë përgjigjen e merituar çdo ditë, çdo natë, kudo ku të ndodhe shqiptar të lirë, duke trajtuar si pushtusin e institucioneve demokratike që është. Ndaj
לב על אשדוד תבתי ספסה ימי נרוג הנסיגות תצחירי מתאבן ותנקליק הקרימינלי ימי סוף שומיצה מורלה שומיצה פוליטיקה ושומיצה פיזיקה אשתיפטר ואת פשטור פשטפריסה תית אירופה ונסר מזגריה תלירה תנשמה me zotimin e madh për të ndërtuar mbi gërmadhat e diktaturës së krimit dhe tiranisë korrupsionit e diramës, vlerat e vërteta të demokracisë, të ndarjes dhe të kontrolit pushteteve, të respektit për lirinë, pronën, shëndetin, jetën, mirëqenien e çdo shqiptari dhe çdo shqiptare, pavarësisht pretendimeve politike, origjinës, gjendjes shoqërore dhe ekonomike. Dhe do të bëjmë fundur. Marsha, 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 marsha. Që çdo sakrificë e këtyre betejave, çdo sakrificë e gjithë se cilit prej jush, e çdo qytetari shqiptar të kujtohet me krenari dhe milioje të thellë si themeli i Shqipërisë së vërtet europiane. Ndaj, le t'i marri me vete, gjithë shka përjetuam sot, për t'arritur dhe forcuar vendosmërinë dhe përgatitjen tonë për t'i shkuar betejës deri në fund, dhe për t'u treguar sot fëmijëve tanë e nesër prezave që do t'vinë, se natën kur vendose fati i Shqipërisë, nëse do të shyte inersiren e krimit e korrupsionit, për shkak të indiferencës, për shkak korrupsionit medjave, për shkak të rënjes shoqërisë civile, për shkak të krushti oligarkësh armiq popullit që grabitën gjithçka, nëse do t'ja dilë të prajo natë, t'i ullë të kokën popullit, apo nëse do t'ishte nata e fundit e tiranisë, dhe se ne nuk e ullëm kokën, ne nuk heshtëm, ne u quam, u bashkuam, protestuam dhe fituam! Ne kumboj këj mesaj besimi total në fitoren e betejës tonë dhe të kauzës tonë, le të bëjmë i gati për çlirimin e Shqipërisë në çdo cep të saj nga klika kriminale e Tiranës. Sovrani foli sot, sovrani vendosi se Shqipëria e shumicës, shumicës së përjashtuar, shumicës së vjedhur, shumicës së torturuar, shumicës së gjopitur, shumicës së burgosur, të poshtruar, të shantazhuar, do t'jetë nesër Shqipëria e shumicës, njerëzve me dignitet, të njerëzve me krenari, të njerëzve që do të ndërtojnë këtu jetën e tyre, për mes vendeve të punës, me rroga dinjitoze, me kushte dinjitoze, dhe mbi gjitha me liri, me dinjitet, me dashuri për njëri tjetri, këtu në Shqipërinë tonë dhe jo në emigracion, dërsa Shqipëria e vogël, e kriminelve, e oligarkve, e diramës, dhe politikanve korruptuar, do të varroset nga kivat e zezat të kombit. Rreth flamurit të përbashkuar, me një të shkime në qëti, të gjitha një duke operuar, të një njësë të shkëti.
Кофтію, Садина Кофт-Щіпри. Thank you.